Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e radhës nga mësime në Shqip. Sot do të shikojmë joinin e fundit ose bashkimin e fundit I cili quhet cross join. Supozojmë që duam të ndërtojmë dy tabela, njëra do të përmbaj vaktet, ndërsa tabela e dytë do të përmbaj pije. Pra e para quhet meal, ndërsa e dyta quhet drinks. Tabela e parë ka një ID dhe një name dhe e dyta ka një ID dhe një name. Tek tabela e parë kemi insertuar disa vlera, për shembull omlet, drithra, salcice, dhe tek tabela e dytë kemi insertuar sërish disa vlera, kafe, lëng portokalli, çaj e tjerë. Le të ekzekutojmë këtë skripte. Krijojmë tabelën e dytë, insertojmë vlerat dhe bëjmë një select. Tani duam të përgatisim një menu ku secili person mund të zgjellë një vakt plus një pije të çfarëdoshme dhe normalisht menuja do të ketë si përmbërje kombinimet e të gjithë elementave nga tabela meal me të gjithë elementat që vijnë nga tabelat drinks. Pra do të kemi një cross join dhe si e bëjmë këtë, themi select all from meal, I japim një pseudonim dhe themi cross join dhe vendosim emrin e tabelës së dytë, në këtë rast dy e tabela drinks. Një veçantë e cross join është që nuk kemi nevojë të vendosim një kallëzues ose kushtet e bashkimit. Pra po ta ekzekutojmë këtë do të shikoni që gjenerohet rezultati. Arsyeja është e thjeshtë sepse nga vetë fakti që cross join do të shfaq kombinimet e të gjithë elementave nga e majta me të gjithë elementat nga e djathta, nuk kemi nevojë që të përcaktojmë se si duam të bashkojmë këto tabela. Pra po ta shikoni nëse se ekzekutojmë këtë skript, do të shikoni që çdo element nga tabela e majt është I lidhur me çdo element nga tabela e djathtë. Për shembull, vlera omlet është e lidhur me pijen kafe, me pijen lëng portokalli, me pijen çaj. Në po të njëjtën mënyrë vlera drithra është e lidhur me secilën nga pijet dhe në fund kemi përsëri salcicën e cila është e lidhur me të gjitha vlerat. Cross join nuk është I aplikueshëm siç janë për shembull inner join ose left join, është shumë I rrallë në përdorim, por nëse se ju dëshironi të bëni një kombinim çdo vlerë nga e majta me çdo vlerë nga e djathta, ju mund të përdorni cross join. Kjo është të gjitha çfarë kemi përgatitur në këtë tutorial, bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.